Altuna se dio. Kohëve të fundit ka nisur të marrë sërish vëmendje. Kjo pa arsye se i ka dhënë fund lidhjes me Patrisin, duke u larguar nga Kosova. Duket se këtë periudhën e ndarjes ka vendosur ta kaloj me të qetë në shoqërinë e personave më të dashur. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reja të fundit nga show Bizje Vendore. Me rastin e festave të fundvitit, ajo bashkë me djalin Tianën ka shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa tregoi se është në shoqëri të mirë. Në rrjetin social u publikuan disa imazhe bashkë me këngëtaren e njohur Linda Halime dhe bashkëshorten e saj, me të cilën duket se ka ruajtur raportet e mira miqësore. Duke mos janë derë për asgjë, ajo po e ka lënë këtë kohë si është më së miri.